الحمد لله رب العالمين نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونستعين ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شبيه ولا ضد ولا ند له واشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Falendrojmë Allahun fuqiplot, Allahun e falendrojmë, kurse salavatet dhe selamet Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem i dërgojmë familjes e ti, shovet e ti dhe mbi të gjithë ata të cilët rrugën e ti e pasojnë. Të dashur vlezër për hirtë Allahut azza wa jalla ju që jeni prezent dhe ju të tjerët vlezër e motra të cilët na ndiqni përmes rrjetit social, lutë Allahun subhanahu wa ta'ala që me të mirat e ti Allahu të na begaton, në rrugën e drejtë Allahu të na drejton, prej çdo mëkati Allahu të na largon, me dituri të dobishme Allahu të na furnizon, zemrat tona me plot sinqeritet e devotshmëri, Allahu të na imbush, të na imbulon, lutë Allahun azza wa jall që rinin islame në rrugë të drejtë Allahu të na drejton, lutë fuqi plotin që varet tona kopsht prej kopshteve të gjennetit Allahu të na i bon, në xhenet me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam Allahu te na bashkon. Xhuman e kaluar, të premten e kaluar, folëm diçka rreth falënderimit, rreth shukrit. Çka është shukri? Çka është dallimi mes shukrit dhe hamdit? Dhe se shukri është gjysma e imanit, kurse gjysma tjetër është sabri, është durimi. Sante me lenta Allahu te bareke ve taala do të folim, të themi disa fjalë rreth shkaqeve të cilët të ndihmojnë që ta falendrosh Allahun subhanahu wa taala. Shkaqet, sebepet që ty të shtyn, të ndihmojnë të jesh prej falendruesve, të jesh prej atyre të cilët Allahun e falendrojnë. E cekëm javën e kaluar, për ta falendruar Allahun nuk është një gjë që ti mund ta bësh pa lejen e Allahut, pa mundësinë e Allahut. Ti nuk mund bësh kurgjë nëse Allahu nuk ta mundëson. As sabur së mbësh nëse Allahu nuk ta mundëson. As shukër së mbësh nëse Allahu nuk ta mundëson. As namaz së falish nëse Allahu nuk ta mundëson. As sadaka së njapësh nëse Allahu nuk ta mundëson. Pra gjithë shka nëse Allahu ta mundëson. Pra dhe ju rasi shtemi njëse dhe ta bëj këtë vej për të mirë, insha Allah, me lejët Allahu. Pra nëse Allahu të pizën, nëse Allahu të pleje, do të bësh qatë vej për të mirë. Shukri falendrimi, thamë është gjysë me imanit. Për të falendru Allahu në zogjën, dhe për të ta mundësuar Allahu të shpratyre që Allahu në falendrojnë, janë disa shkache. Shkache të i për të rëndësishme, që duhet dëgjuar, duhet memorizuar, dhe papik dyshimi duhet edhe praktikuar. Nëse dëshiron të jesh për atyre të cilët Allahu në falendrojnë, nëse dëshiron të jesh prej atyre të cilët Allahu shukër e bëjnë. Sepse Allahu i do ata të cilët Allahu në falendrojnë. Allahu i do ata të cilët Allahu në falendrojnë. Dusë Allahu që neve dhe juve prej të cilët, të nabon prej atyre të cilët Allahu në falendrojnë. Pra një gjuhë që gjdo e i thotë Elhamdulillah, Elhamdulillah, Shukrillah, Elhamdulillah, Elhamdulillah, pandalë. Një gjuhë që kur nuk dalë të falendronë Allahun azza wa jall. Ne mund themi njëherë, dyherë ditë, ndoshta hiç. Kjo nuk është gjuha që falendronë Allahun. Prej mëngjezit, deri mbrëmje, po deri kësa të zgjohesh, mëngjezin tjetër, ti jetë të dërgjur në të mirat Allahut azza wa jall. Që gjuha jote pa ndalë duhet thënë Elhamdulillah. Asë një ibadet nuk duhet lamë. Në gjithë mënyrë Allahu duhet falendruar. Nëse mendon se me një herë, dy herë, Elhamdulillah të thosh gjatë ditës, dhe këse kështu e ke falendruar Allahun, dhe se ti konsiderohesh për atyre që falendrojnë Allahun, dhe se Allahu ty të donë, e ke mashtruar vetin tënde. Cilët janë shkaqet të cilët neve na ndihmojnë që ta falendrojmë Allahun? Cilët janë shkaqet përmes cilave neve na mundsohet që ne të jemi falendrues
mirënjohës dhe të mirave të Allahu të barek të ala. Një, të dhe kërë njëmë Allahi të barek të ala, ti kujtojmë të mirat e Allahu të zëgjë. Ti kujtojmë të mirat e Allahu të subhanahu të ala. Të mendojsh në të mirat e Allahu të zëgjë. Qka thët Imam Shaukani, rahmehullahu të ala? Dhikru njëmëti, sebebun ba'ithun ala shukriha. Të kujtuarit e të mirëve të Allahut të zëgjel, të kujtojsh të mirët e Allahut, këto të shtynë, të qojnë, që ti ta falendrojsh Allahut. Normal, e hajrë dhe gjami, shumë njerës janë duke djezhjën shtratin e tyre, shumë njerës nuk u lëvizin as krambët, as duar, as dëgjojnë, as shikojnë, shiron edhe i të prezentojnë këtë mezhiz dhe ti dëgjojnë fjallët e Allahut. Po nuk dëgjon, dëshiron edhe ajë neve të në shikon, gjami të shikon, po su shikon, i verbën, dëshiron edhe ajë të vjen këtu me kam të veta, po nuk mundet, dëshiron me dur të ti të japë sa da ka, po nuk mundet, kur të mendojsh, sa herë vetëm në dit, ti hynë në vojtore në fale shprejhje, sa herë në dit hynë del në vojtore, a vjen dikush ty ta qelderën, apo ti e qenë me dorën tane. Si është nëse ti pret para derës e nevojtores dhe pret dikush të ta hape ty derën, se s'ke mund si vetë ta hapesh. Si është nëse ti, më falë një shpreje, ke nevoj për ta kryish nevojën, po ke nevoj dikush të ti heke të eshët, se ti s'ke mund si. Ti do t'kesh nevoj që dikush të vjetë të t'mare të t'heke prej nevojtore. Këto të mira dhe t'i kujton, të mendon? Vetëm për këtë nëse mendon, vetëm për këtë. E këtë mendojsh vetëm për këtë. Se gjojë me randë për njëri unë qka është? Që dikush të t'i shohë pjesët intime të trupit tante. E nëse ti nuk mundesh të vishesh, të vgjishesh, dhe ke nevoj për dikë, të t'veshe, të t'vgjeshe, të qanë nevojtore, të nxjere prej nevojtore, e vetëm këtë nëse mendon, vetëm këtë. 24 orë, pa ndalë duhet thane, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Vetë him, vetë dalim, vetë vishemi, vetë vgjishemi. Ti hanë, ti pinë, të durët e tu që lëvizin, lëvizin me iznin, me lejen të Allahut. Nëse Allahu u thotë, daluni, mos lëvizin, s'ka të lëvizin. S'ka të lëvizin, e s'ke mundësi ma asë ta shastish, qka? Ti ma ke nevoj për dikushin të tapet, hasht pish. Nuk ka të tapin kur ti donë. Do t'japin kur ato do t'kenë mundësi, kur do t'kenë kohë. Shkon spital. Shkon spital se si bërtisin, se si thirin, se si kërkojnë. E ka shumë të tjerë si aj. Ata e kanë orarin e tyre. Këtë ora unë do të shkoj të aj. Pa ti jahet, a i ka nevojë. Po, ti ke nevoj pa e ka orarin e ti. Ai nuk shkon si pas barkut dhe nevojës tënde. Po shkon si pas programit të ti. Kur të mendojsh për këtë, a nuk dhe thanur dhe falendruar Allahu 24 orë pa ndalë. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kur ti mendojsh të të mira, a nuk të ndihmojnë të falendrujsh Allahum. Në përgjithësi, qka jemi këtu të martum, pëqum vlezët të cilët janë të martum, elhamdulillah, Allah i ka furnizu me evlat. Ndëgjon zërin e evlatit tanë shtëpin tane, ndëgjon zërin e nipit tanë mesës shtëpin tane, pytja ta si ndijen, të cilët kanë nevoj për të ndëgju zërat e fëmive, dhe vetë me gjë qka i kanë si mundësi të hapin televizorin vetëm dhe të shikojnë në zapër mes televizorit. E hasë të këndu një fëmi të i bërtisin, e hasë të gjëzohen, e hasë të knaqen, e hasë të qëshmalohen. Ska në asë gjënë. E kur ti mendoj shtë të mira që ka i kej. E ta ta duen të kej fëmi, po që ska në. Ti kej, Allah ta mucoj, ata i sprovoj. Po një të në kohë këtë fëmi ti e kej sprov, sprov e kej. Këtë fëmi e kej sprov. Dhe ti për mes ti një meti ti testohesh. Val, a di thuesh Allahut, alhamdulillah, o Zot, alhamdulillah, alhamdulillah,
O Zot, që mi ke falë të mira që i shoh me sytë mi, që i ndëgjoj me veshtë mi, që i prek i me durë të mija. Falendroj ty, o Allah, se ti meriton me të vërtet të falendrohesh, se të mirat e tu fund nuk kanë. A dëshiron të cicek edhe shumë gjara tjera. Si shembul, vesh e vgjeshe nevojtore, ushqimi hajapia, fmit. Mendo sot, dikun 30 milion vetëm Pakistan që ka upreken nga vërshimet, që s'ka të halë, s'ka të pimë. Shko hape frigoriferin tonë, frigon. Mushur me haje me pije. Ju për një ditë, për një javë, për dy javë, për një mujë. Nuk ka ditë e mos blenjë diçka për haje, për pije, për nevojët tona familjare. Po gjithë kjo vjenë si e mirë për amës Allahut asë në gjithë. Nuk ka ndë njëtë mirë që një e posedojme ajo mos tjetë për Allahut. Unë e ti, ne kur gjë nuk kemi. Asë gjë nuk posedojme. Të pysë, shëndet, ja shioti, ti ja fale vetit tëndë, 100% do të thush jo. Pasuria ti qka e kejë. Asë sa Allahu ta ka mësu që të kesh. O shijotja jo është në fa ka Allahu që ty ta ka dhanë, ta ka falë. E shdo të mirë që ti e ke. Krejta jo është Allahu të zogja. Ti s'ke kur gjë. Ja ju e nësë. Ja ju e nësë. Em të mujnë fukara ilë Allahu. O ju njërës, ju të gjithë jeni betë farfur. Ju të gjithë jeni fukara të ka Allahu. Ko e qonë kohë kanë lartë? I pas ka bo 50.000, 100.000, 300.000. Po ti e fukara. Krejt botën të kesh, ti përse je fukara dhe do jesh fukara. Pse fukara do t'jen të parë që do t'hynë në gjenet në akiret? Nuk është për qëllim për fukara që s'kanë të hanë pinë. Nuk është për qëllim kjo. Për qëllim është njerëzit pasanik të devoqëm që çdo herë kanë njerë vetën të varfur fukara. Dhe pasurin e tyre kanë shpenzua, kanë shfrytzuru këta laud. Kjo e dini se e fukara e maj keqë është e fukara i cili? Ska dhe me ndje madhë është. Kjo është fukara e maj keqë. Pa i me pas, sa maj keqë dhe t'jetë. Pra fukara e cili dhe t'futët i barë në gjenet është a i cili është besintar, i dhe voqëm dhe qëto herë e ka parë vetin e ti si i varfur. Ti është, kur gjë s'ka dalim mes ati dhe mes tjetërit. Gjdo herë ka mendu se është i varfur. A i s'ka kur gjë, qdo të mirë që ka i ka, ajo i vjen për anës të Allahut a zogjaj. Vlezër, kër t'i mendojmë këtë këtë të mira, nuk ka dyshim se të ndimojnë, Allahum t'a falendrojsh. Thot Allah a zogjaj, o i në të u dhëmja me të Allahi, la të hësuha. Si kur ju të mundoheni, që i numroni të mira të Allahut, të mira të Allahut fund, nuk ka. Sa të mira që ti i sheh, sa të mira që suni shohësh, sa të mira që suni, që si kënë dëgju, fund nuk ka suni në mrojsh. Thotë Allahu Azogjel, wa ma biku min njametin, thëmin Allah, nuk ka ndo një dhunti ju ta keni ta posedoni, ajo mos tjetë pe Allahu. Gjdo dhunti, pra është pe Allahu. Allahu ta ka da. Andaj, ule kokën pusht, ule kokën pusht, s'ka dalim me steje dhe me sati që s'ka, se realitetet dhe ti s'kej. Pa që ta ka da t'u ma shumë, e ke ihtibar, imtihan, e ke test, si do sillesh me ati cili nuk e ka. Dhe se pjesë e ati është e ty, dhe ti dhe t'japish pjesën e ti. Kur gjë tjetër? Sepse, la farka bejna arabin u ajëmi, nuk ka dalim mes arabi dhe jo arabit. E asë mes të bardit dhe të zjut, përvec se me devoshmëri. Ti sa du që t'kesh, nuk ka dalim me shtetë dhe me zvafru përvec se devoshmëria. Devoshmëria ty të bën njeri. Devoshmëria ty të bën njeri dhe përmes devoshmëris t'je i mirë. Thot Imam Ghazaliu, rahmehullah, men la yu'minu bi enne thawab el musibati akbaru min el musiba, kush nuk beson se shpërblimi i musibetit është më i madhë se musibeti, atër për këti njeriut nuk pritet ta falendron Allahun në moment kur Allahu e sprovon. Ai cili nuk beson se shpërblimi krahas musibetit është më i madh, atëherë ky njeri kur të sprovohet, ky Allahu nuk do ta falendron. Një njeri i cili
nuk e falendron Allahun kur është në rahati, do ta falendron Allahun kur është në vështirësi? Ta është dhe ta falendron ishë Allahun. Sepse ti besimtar musliman do të jesh në vështirësi dhe në rahati. Ti çdoje do të jesh i lidhur me Allahun Azza wa Jall. Kur Allahu të sprovon, do të durosh sabër, do të bësh, pra Allahu do të kërkosh që Allahu të ndihmon dhe në të kohë të ta falendrosh. E saktimi Allahu te bareke ve teala. E kur je në rahati, ti vazhdon Allahu ta falendrosh për të mirat e tij pafund. Kjo është shkaku i parë. Pra të mendojmë në të mirat, në nimetet, dhunti të Allahut Azza wa Jall, çdo herë do të na ndihmojnë Allahun ta falendrojmë. 2. An-nadhar ila man huwa dunak. Ta shikosh atë i cili është në shkallë ose në gjendje më të ulët ose më të keqe se ty. Ti ke pasuri, por mos e shiko atë i cili është më i pasur se ty. Shikoj atë i cili është më i varfër. Mos e shiko nëse ty pak dhëngishti. O, mu po më dhëngishti, a s'ka kur gjë. A shikoj atë që nuk mundet të lëvize ose që vun nga kanceri, nga diabeti. Shikoj atë që ka është në gjendje ma të randë. Kjo të ndihmon Allahun të falendrosh, alhamdulillah. Sa herë themi, ka ala ma keq. Falë Allahit, mirë jemi. Alhamdulillah, si a jemi mirë, o ka shumë ma keq. Do me thanë, alhamdulillah, sa unë mirëm, sepse ka ala ma keq sa unë. Ka shumë njerës që janë në gjendje ma të randë sa unë. Andaj, alhamdulillah. Thotë Allahu Azza wa Jall, wa huwa alladhi ja'ala lakum khalaifa fil ard. Ai është Allahu i cili u bëri juve zëvendës në tokë. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Dhe Allahu është i cili u ngrit juve në shkallë, në drejtë. Pse? Pra dikush më i pasur, dikush më i varfër. Dikush më i fortë, dikush më i dobët. Dikush më i mençur, dikush jo shumë i mençur. Dikush më pasanik, dikush më fukara. Po pse? Pse kështu? Valla, pse? Pse mos me kanë të gjithë njëjtë baraz? Të gjithë njëjtë barabartë? Kështu nuk do përlaheshim. Askush nuk do t'i thoshim njëri tjetrit pse ti, pse unë. Njëjtë. Li e blu akum fi ma atakum. Që të ju teston në atë që ua ka dhënë. Kur ta shikosh ati që i ka ma shumë, mos e haro këtë fjallë të Allahut Azza wa Jall. A i ka ma shumë? Sepse Allahu e teston ma shumë. Allahu atë e teston. Qka do të vepron, si do të vepron, si do të shfrydzon që atë pasuri që Allahu e ka dhanë. Shëndetin, ku e shfrydzon, qka ban, e kështu me ratë. Andaj, që i ato që kanë në shkallë në gjendje ma të ratë, ma të keqen. Dhe gjo i ri falindruz dhe Allahu të asugjerë. Mos haro se ti nuk je me sprovuari në botë. Shumë njërës më ndoj se s'ka njëri ma i sprovu mësaj. Këto belaja, qëka i ka kjoj, ku gusht si ka? Hajde, hajde. Jo. Kur gjës janë belaja të tua krahas shka vujtë atje. Kur gjë? Pse? Eshet dunes i belaja në lëmbia, thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i dërguari Allah. Njërës ditë më të sprovuar janë të dërguarit janë pejgamberë. Pas taj ata që ka vinë pas ty dhe më pas e kështu më rafë. Ma të sprovuarit pejgamberët. Ma sabërlit pejgamberët. Po pse? Se pejgamberët më të dashurit e ka Allahu Azza wa Jall. Dhe nëse ty Allahu të sprovon, kje be parasysh se Allahu të sprovon sepse ty të donë. Dhe këtë sprovë e kesi alamet i mirë, shenjë e mirë pe Allahu. Allahu të donë dhe donë që të të vendison. Dëshiron që zërin të të ndëgjon. Dëshiron që lutjet e tua të shikon. Dëshiron që lishmarin me Allahu ti mos t'apkusish. Jo se ka nevoj Allahu ty me të sprovu. Jo se Allahu ka fajde diçka nëse ty të sprovon. Kjo sprovë është e hajrit për ty. Kjo sprovë është rahmet për ty. Është mëshirë për ty. Se nëse ke nisë të devijosh që të uzohesh. Nëse ke nisë që të dopsohesh që të forcohesh. Nëse ke njësë që mos t'jesh mirë njohës dhe t'mi rëvë të Allahut, që t'njësë që t'a falendrojsh Allahut. Sprova është e hajrit. Jemi dëshmitar të gjithë. Sa vlezën ka njësë t'a fali namaz, i masi që janë sprovuar. Masi që janë sprovuar, u ka ardhë një sprovë dhe gjokush e din, kure ka fillu namazin.
Shumica vlezëve e ka fillu në këtë rast, në ka ndodhë kjo rast. Sprova! U bo sebe për, sprova ti të uzojsh. Pra me ndo, sa të mira, sa hajrate, fshihën pas sprovas. Andaj, shikoj ata që ka janë në gjendje më të randë, e ju ata që ka janë në gjendje më të mirë. Tre. Ilmu l'abdi ennehu mes'ulun anin ni'ami. Robi duhet ditur se është përgjegjës për të mirët e Allahut Azza wa Jalla. Tash, ti ke shumë mira, ti posedon shumë dhunti të Allahut Azza wa Jalla. E i shfrytëzon. Po, një ditë kur do dalin për Allahut Azza wa Jalla, ti pa tjetër duhet dhanur llogari për të mirët që ti i shfrytëzon. Këtë duhet të dishë, nuk është kuna vetëm i shfrytëzon. I shfrytëzon do kuj kuna, ja. Nuk ka gjë që shfrytëzojmë, posedojmë, e mos t'japëm llogari para Allahut për çfarë të mirë. A për sa, a për nas, a nuk e diçka, nuk ka të mirë që nuk do t'japëm llogari para Allahut për çfarë të mirë. Këtë duhet ditur, këtë mos harro. Sepse dëshira e robit është këtë. Dëshira e robit është posedon. Dëshira e robit është të jetë i begatuar me shumë begati. Po haron se edhe përgjithësia për Allahut Azza wa Jalla i rritet, i shtohet. Andaj, thot Allahu Azza wa Jalla, thumma le tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Ju pastaj do të pyeteni për Allahut Azza wa Jalla, për Allahut do t'ju pyet për të mirat e tij. Do të pyeteni. Nuk ka. Ska gjë që ti e ke shfrytëzuar mos të pyetesh. Për mendjen, për syrin, për veshin, për duar, për pasurin, për vladin, për veturën, për teshin. Gjithë shka që ti ke, duhet dhe në rlogari për Allah. Edhe qka të shë? Pra nda i falendruz dhe Allah. I falendruz dhe Allah, i mirë njohës. Mirat Allah u pasur gjemë. Mos u bo më hus, sa të mira kemi, në fund kur gjës kemi. Krejt lojt të ushqimeve, ku e gjejtë e këtë ushqimë? Dikush s'ka e vlat, ku na dhe Allah i këtë e vlat, sa i keqë? Po su bo, më hus, po i falen grus, sepse për gjithë mirë dhe të pyetesh para Allahut Azza wa Jalla. Disa njërës kanë gabuar dhe gabojnë, për shkak të kësaj pike, nuk dëshirojnë që të mira të kenë të posedojnë. Kur ti thuash dikujt një të varfër ose njëri që nuk ka, a donë këty e thotë zdu. Pse? Sepse të thotë dhe të pyten para Allahut në ahiret. Kjo është gabim. Por shkak të kësaj, nuk donë që të kejtë. Pse? Por shkak se Allahu dëshiron që të mirat e ti të shikon të ty. Dhe Allahu dëshiron që të mirat e ti, robrit e ti, besimtarë të devoqën të shfrytëzojnë. Ti nëse kejtë të ishat mira dhe i vesh me qëllim, për ta falendruar Allahun, dhe duke qenë mirë njohës, dhe Allahu për të mirat e ti, ti këtë mënyrë Allahun e falendruar. Jo me qëllim me ndjemalsi. Pra ti, i shfrytëzon mirat Allahut, dhe ke parasysh se Allahu dëshiron që të mirat e ti ti shikon të këty. Andë e shfrytëzoj, mos të unë nuk du. Thoj, du, po Allahu me mundësof të shfrytëzoj rrugë të ti, dhe të jenë falendruar ndaj ti. Gjotë mirë që ke, thoj Allahu ma mundësof të shfrytëzoj ashtu si që donë Allahu, si që bëhet razi Allahu, dhe të shfrytëzoj në atë mënyrë që Allahu të jetë i knaqur, dhe mos t'i keqë përdori këto të mira që Allahu mi ka dhanë. Katër, e para fundit. Ma'rifatu anna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu shakirin. Ti si robi Allahu, që posedon të mirat Allahu, që Allah t'ka begatu me të mirat e ti, t'ka furnizu, t'ka dhanë shumë mira, që ti suni numrojsh. Allahu dëshiron që ti Allahun ta falendrosh. Mos haro se Allahu i don robit e ti të cilët Allahun e falendrojnë. Thot Qatadeja, rahimahullah, inna rabbakum mun'imun, ju hibbu shukr.
Në vërtet, Zot i juaj është ai cili jep, ju jep mira, nimete, dhe dëshiron që ta falendroni Allah. Është edhe shumë e thjesht, nëse ta hap një dhurat, dhe nuk më falendron nuk si krijes. Do më lëndohet zemra, do lëndohem, do prejkem, pse? I thash një të mirë, së më tha, falim derit. Kur që, mirë, ok, së më tha. Herën e dytë për sëri, herën e tretë për sëri, s'pas ka qenë një njëri që duhet të dhanë këti diçka. Allahu fuqi plot, cilën e ka dhanë gjithë gjërat të cilët ne i posedojmë. A jo se ka nevoj që ne Allahu të falendrojmë. Po, regula është, la në shekertum, la ezidan nëkum. Nëse ju më falendroni mua, unë do t'i shtoj të mirët e mija, do t've japë më shumë. Nëse e falendrojmë Allahun. Pse ti kërkon për Allahu Teala, kur zdinë Allahu t'i thush elhamdulillah, pse kërkon? Ti adonë Allahu të tapë më shumë. Po, po thuj elhamdulillah. Falendrojë Allahun sa më shumë, që Allahu të t'japë më shumë. Po ti nëse e mësu vetëm kërko, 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 pa më ditë thanë, elhamdulillah, faliminderit o Allah, pa më zdit adhuruar Allahum, ka Allahum të këthem me të keqe, dhe pas të i kërkon, për mira për të ti, normal se nuk meriton që Allahum të të. Allahum këtë bot jep ati që ka e donë dhe ati që ka nuk e donë, po ahireti nuk e jep përveç se ati që ka e donë, përveç se atë të cilin Allahum e donë. Dhe pika e fundit dhe zë, ose sebepi i fundit, për mes cilit në mundsohet që të jemi minë shakirin, të jemi për atyre të cilet Allahu në falendrojnë, është dua, lutja, duaja. E cekë këtë në fillim, ne Allahu su në falendrojnë, e asë su në adhurojnë, asë Kuranin su në ledzojnë, asë sadaka su në apjua, kur gjë pa lejen iznin të Allahu të asëgjë, kur gjë su bëjnë. Për qenur për njërzve të cilët e falendrojnë Allahun, bën dua. A nuk e vërrejnë se Allahun ytë se falendrojnë? A nuk e vërrejnë se Allahun ytë se kujtonë? A nuk e vërrejnë se të mirët Allahun shpejt i haronë? Bën dua. Lutë ju Allahun që Allahun të ndihmonë, që ti Allahun sa ma shumë të falendrojsh. Lutë ju Allahun, sepse është një moment në të cili moment Allahu mund të t'i marrë të gjithë mirat të cilët i ka dhanë. Lutë Allahu në zogjen, siç është lutur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se dhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jeshtë lutur Allahu që Allahu t'i ndihmon ati si pejgamber që Allahu një badet të bon. Allahumme, e ajni, o Allah më ndihmon mua, anë dhikri që ty të t'kujtoj, dhikr të t'boj, wa shukrik që ty të të falenderoj, wa husni ibadetik dhe ty mir ibadet të të bëj. Këtë ka bo këtë dua kush pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Më ndihmo o Allah, hajnja ala dhikrik, hadithin që transmeton Muadh bin Jebeli radiallahu ta'ala anhu. Gjdo namaz pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë dua ka bo. Wallah hajnja ala dhikrik, ma mundso ty dhikr të të bëj. Më ndihmo ty të të falenderoj dhe ty mir ibadet të të bëj. Nëse Resulullahi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dërguar i Allahu vula e profecis, e ka lutur Allahu në zogjen, që Allahu t'ja mundëson, Allahu t'a kujton dhikër t'a bon, dhe mirë i badet t'a bon, unë e ti ku jemi, unë e ti qka bojemi, kujti lutemi. Pra mos haro, jemi në këtë gjendje, jemi në këtë situat, për shkak se, mes ezani dhe kametit, ne e kimi humbur gritjen e durve, e kimi haruar se ne duhet gritur duar dhe shë momenti me mirë për t'ju lutur Allah. Ne kemi haruar që në namaz të sabajit, veç se nishtë para namazit të sabajit, në kohën e sifirit, i stikfarit, ne kemi haruar të ube të bënë, ne kemi haruar të ingrisim duar, ne kemi haruar të qajmë, ne kemi haruar të jankohem i Allahut, ne i tashë jemi mështetur të vetje jonë. Allahumme la tekilna ila anfusina tarfat ayn, o Zoti im, mos na bëshët mbështetje na te veti yn, asa grimsa, sa një atom, mos na mundso, mos na bo Allah që mbështetemi te veti yn, te veti jon,
Po la babi aty që mështetën të ty. Andaj, sa ma shumë ti qojmë durët, sa ma shumë ta lusim Allahum, të na ndihmon, të na lecon që shukra Allahum të abojmë. Sepse, i ditë të gjithë do të largohemi për kësaj dynjaje, me qatë shukrë në varë do të futesh. Me qatë shukrë para Allah do të rinjallesh. E para më ndohë, cila do tjetë fajdja dobija, e shukri tënë të te për qëka ke bonë këtë botë. Qar dobije do të kesh në varë dhe në ditën e ahiretit. Kër nuk do të bonë dobi, asë e vladi, asë pasuria, për vëtëse, që e shukri që e ke thalë me sinceritet në këtë botë, në këtë dynja. Allahu për atyre të cilët e bojnë shumë shukër, Allahu në boftë. Për atyre të cilët Allahu në kujtojnë, Allahu në boftë. Për atyre të cilët ndihmë për Allahu të kërkojnë, Allahu në boftë. Për atyre të cilët shumë Allahu të ilutën, Allahu në boftë. Për atyre të cilët të ka Allahu mështetën, Allahu në boftë. Për atyre të cilët me diturit të dobishme furnizohen, Allahu në boftë. Për atyre të cilët nevojtarët i kujtojnë, Allahu në boftë. Për atyre të cilët çajin për hir të Allahut, Allahu në boftë. Për atyre të cilët pendohen për mëkatet e tyre, Allahu në boftë. Për atyre të cilët shumë Allahu në duan, Allahu në boftë. Për atyre të cilët Resulullahi sallallahu alaihi wasallam në pasojnë, Allahu në boftë. Allahu në gjenetet e ti, me Resulullahi sallallahu alaihi wasallam në bashkoftë. Wa akhiru da'wana, anil hamdulillahi rabbil alamin.